Ndriçimi rrogor vjen mbetet një nga prioritetet e Bashkisë së Shkodrës pas përfundimit të plotë të vendosjes së ndriçimit LED në bulevardin Mehmet Pasha Plaku. Pak ditë më parë kanë nisur punën në rrugën Daud Buriçi pranë urës Dervishbek, ku shumë shpejt do të pajiset me ndriçimin e ri LED i gjithë ky segment. Vetë qytetarët shkodranë vlerësojnë punën e bërë deri tani për ndriçimin e rrugëve të qytetit, por ndërkohë kërkojnë më shumë vëmendje në zona të caktuara ku ka probleme me ndriçimin. A sistemoj gjë, do krahasoj si a kene ku jena, kajtë normal, o shumë ma mirë. Mirë ashtë me ushtohë ndryqimi, se kështon rrugë kryesore këto janë regu këtë. O shumë mirë, një e bukur, do më tha njërëzit kanë ku galojnë, më pëlqenë. Pa kur vëgatit e që gjare ashtë e mirë, po shë nevojnë që rrugë ka nevoj për dritu. Janë 11 rrugë në qendër të qytetit ku do përfshien nga ky investim, i cili pritet përfundoj brenda 8 muajsh. Ndriçimi aktual do të zëvendësohet dhe do bëhet me ndriçim LED ku përveç kursimit të energjisë elektrike do të jetë edhe një teknologji mjedisore me mjedisin.